Ish presidenti Bujar Nishani, i rikthyer së fundmi në politikën aktive, e sheh protestën e nesërme të opozitës si kulmin e një serie reagimesh që shprehin pakënaqësinë e popullit nga qeveria. Është një vihimsi logjike e një sjellje dhe përgjithshmërie të opozitarizmit, dhe e cila në fund fundit besoj unë reflekton në tërsi një vullnet tashmë qartazi dhe shumë fort të evidentuar nga opinioni publik, i cili kërkon të shprehë në mënyrë vizibile nevojën e madhe për të ndryshuar në mënyrë radikale situatën aktuale që po përjetojnë shqiptarët në të gjitha aspektet. Ai thot se kjo është edhe arsyeja që e ka bërë të rikthehet në struktura drejtuese të Partisë Demokratike. Nevoja sot për të kontribuar gjithsecili. Nevoja sot për të kontribuar për të ndalur këtë zhbërje të Shqipërisë, për të ndalur këtë të keqe të madhe dhe për të ndalur këtë zhbërje të shtetit shqiptar. Ekipin e ri të Bashës, Nishani e sheh si një rifreskim të Partisë Demokratike, gjë që sipas tij i bën mirë opozitarizmit. Sot në Partinë Demokratike ka një gjeneratë re, e cila e ka rigjeneruar, le të themi, strukturën e hierarkisë drejtuese të Partisë Demokratike. Dhe kjo është normale për një parti politike e cila është në opozitë dhe përgatitet të vijë në pushtet. Koha më e mirë për të rigjeneruar hierarkinë e leadershipit dhe ekipin është pjesa e opozitës, sepse ke shumë më tepër fleksibilitet dhe mundësira për të identifikuar energji të reja. Si ish president, Nishani i gjykon të drejta vendimet e metës për të kthyer disa ligje për rishqyrtim në parlament. Presidenti i Rubrikës në Republikën e Shqipërisë është parapar qoftë nga kushtetuta, qoftë dhe nga elaborimet e mëtejshme të neneve kushtetuese nga gjykata kushtetuese si filtri par kushtetuesi i legjislacionit. Ndaj presidenti ka gjithë detyrimin e tij që të verifikoj kushtetueshmërinë e akteve ligjore. Ndaj presidenti nuk ka bërë asgjë tjetër përveç se ka ushtruar funksionet e tij, madje ka përmbushur përgjegjësitë e tija. Bujar Nishani ishte ministri i brendshëm në kohën kur Dritan Ndajti u arrestua dhe lirimin e tij e sheh si një arsye pse shqiptarët kanë humbur shpresën tek drejtësia. Ai është një akt i cili i tregon çdo qytetari shqiptar sot që ata mund të vriten, mund të ekzekutohen, familjet e tyre, fëmijët e tyre mund të rrëmbehen, pronët e tyre mund të rrëmbehen. Dhe askush nga kriminalet nuk ka frikë sepse drejtësia nuk mund të veprojë mbi ta. Qesharake e papranueshme retorika e mëpasshme nga ana e qeverisë.